What's up, guys? It's me. Sot kena mi po dy tipat e djemve. Tipi parë është një djali i mirë dhe tipi i dytë është një gangster. Kena me po si qysh veprojmë këta në situata të ndryshme dhe cili po është më i suksesshëm në jetë. Mirëdita. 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 Urdhnoni. E, kam ardhë me apliku për qatë punë që e kishit qitë në shpallje. A ki diplomë dhe a ki përvojë për këtë punë, pak a shumë? Unë e kom kryer arkitekturën, e kom kryer edhe ekonomikin me master, me krejt, po e. Rrish mirë, rrish mirë. Përvojë nuk kam, ma mo shitohet dhe e kom punu një vit në kocë, edhe e ka thonë shumë mirë po punon. Unë e muj më gjithë për këtë punë shumë mirë, besoj. Mirë, faleminderit. Shko ti, na të lajmërojmë mas një jave. Faleminderit shumë. E a pranon ata shumë? Të lajmërojmë, nëse s'është problem, të lajmërojmë. Në rregull. Dita e mirë. S'ban ky, s'ban. S'paska vetë besim ky. Një këta me pranë në punë. Me nëzim rrikin karrikë. Jo, ma që. What's up, man? A u lodhe? Mirë dita. E po një që ishit të lypë punëtor. A e ki fakultetin e kryme dhe a keni përvojë për këtë punë? Po çfarë fakulteti dhe një, jam përvojë kam sot dusha, sot dush një e kam përvojë. Po më vjen shumë keq, po pa fakultet nuk muna me pranu. Qështu e kena rregulluar, po më vjen shumë keq. Qysh se nuk niva bash mirë, qasa disha fakulteti, fakulteti. O, në rregull, në rregull është. Jo, s'ka problem, se veç sa koha që rregullorja pas ka skadu. Nuk prish punë pa fakultet, veç mjafton përvoja juaj. Në rregull është. Ju thrasim, shumë faleminderit. Ah, faleminderit, faleminderit. Ma mur mendje të dy minuta, ma mur mendje, faleminderit. Ej, o kiti kërë, pajsh më pajsh. Falë. Pse më shërë shtrenë ti mua ditë? Kur më thëmë që në shtrenë? E din të mirë. A, jo, valloj, pa ti një mizë dhe e vogël në sy, e tani nështë të ka do se të më qërë shtrenë. A di kësi mizë të vogla një? Po si në si vrajnë, qa? Pa e mërë, të se ta ka dheta shprenë. Ku po ky belagjia? Këto s'guxoj me nusë. Hej! Falë që po pengoj, po se një javin të përcjellë dhe më thash nëse kishe mujtë me ma dhonë numrin. Më falë, po nuk kam numër telefonit. Alo? Ej, kuklla, qatë numër të në telefonit shkruaj që do të shumë jetë më pëlqy, a? Okej, ta e numrin, po këtë që ko këtë djali mirë, a? Du me ju kallzu diçka. Me kon djali mirë këtë jetë, s'ki respekt, s't'japin dashni, s'e kap suksesin kur. Unë në jetën tem gjithmonë i kum marrë ato që kum dasht, edhe nëse u duk me hy me t'kursi. Kërkush s'ka mujt me mposht, kur kërkush s'ka mujt me m'bo kurgjo.